Basia lokale në Orç për herë parë ka kandiduar një femër për përfaqësuar në kuvendin komunal. Këtë e ka mundësuar PDSH, dhe kështu në hapjen e tubimit para zgjedhor kryetari Degës Ismet Kadriu. Arbenita Ibishi, psikologe, ka premtuar para të pranishmëve se angazhimi i saj primar do të jetë në sferën e arsimit, duke u fokusuar tek fëmijët me nevojat veçanta, përvojë të cilën e ka me vite zonja Ibishi. Antari kryesisë së partisë Reshat Neziri ka potencuar se me përzgjedhjen e kandidatës për qelltare, Noçaj ka shtuar avantazhin e fitores edhe më shumë. Sipas tij, pushteti lokal me 100% mjeteve ka investuar në gjitha projektet për fshatin Noç, e që pikrisht për këtë duhet mbështetur fuqishëm PDSH. Kryetari Ragmi Mustafa, në fjalimin e tij, theks veçanti ka kushtuar projekteve që do të realizojnë krimin e kushteve më të mira për fëmijët me nevojat veçanta, sepse sipas tij ata janë pjesë kryesore e shoqërisë sonë. Prioritet për këtë fshat do të jetë rregullimi i kanalit për përcjelljen e urave të rreshjeve atmosferike, rregullimin e kanalizimit fekal në afërsitë shkollës dhe ndihmat tek prodhuesit vendës Buqit, të cilët janë motivuar me ndihma caktuara nga viti 2007. Me moton votojnë numrin 2 PDSH, mbaroi tubimi para zgjedhjes në basinë lokale në Orç.